Profili i gazetares amerikane Rose Wilder Lane, e cila jetoi afro 2 vite në Shqipërinë e viteve 30 dhe udhëtoi shpesh në malsinë e Dugagjinit, na vjen në Shqip nga studiuesja Eleni Laperi. Pasaj u dashuruan ministrat dhe malsorët. Ajo shkroi me dashuri dhe vlerësim të lartë për Shqipërinë dhe shqiptarët në një kohë kur bota nuk dinte asgjë për vendin tonë. Nga vepra e saj, unë mësova sa e rëndësishme është për mirëqenien e gjithë secilit prej nesh, përdorimi i drejtë i lirisë dhe i energjive tona. Nga trashëgimia e shkruar që ajo ka lënë, unë zbulova një Shqipëri të panjohur, ku kuptimi i së bukurës dhe misteri i jetës ende nuk ishte humbur. Mësova konceptet e hershme të shqiptarve për mikpritjen, për pronën, martesën, lumturinë, vlerat të cilat po i humbasim duke rendur mbas fitimit. Botimet UET Press, mbështetur nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sjell për lexuesit historinë e gazetares, shkrimtares e liberales amerikane. Studiuesja Eleni Laperi ka rindërtuar udhtimin e Lane në Shqipëri dhe risjell atë nga kujtimet e shqiptarëve që e njohën nga afër. Të kujtoj zotnin Hamid Sheri, një fisnik Tiranës, i cili ishte i vetmi shqiptar që unë takova, që e mbante mend dy fëmijët e tij janë këtu sot. Ai e mbante mend Rose Wilder Lane, ishte i vogël rreth 5-6 vjeç kur ajo erdhi në Tiranë dhe banoi në shtëpinë e babait të tij. Ai nuk është këtu sonte sepse na ka lënë para një viti. Dhe unë e kujtoj me shumë respekt dhe mallëngjim. Rose ishte një grua me veshje moderne, me flokët e prera shkurt, me një çantë me libra që udhëtonte në malet e Shqipërisë në vitet 1920. Sot nuk gjendet askush që ta mbajë mend këtë grua, dhe pse ajo ka lënë aq shumë kujtime dhe shkrime për shqiptarët dhe Shqipërinë asaj kohe. Lane njihet në botë si një nga emrat që përcoi idetë liberale dhe kundërshtoi me forcë vendosjen e komunizmit dhe të ekonomisë socialiste. Për shqiptarët do të mbetet dhe do të kujtohet më shumë si gazetarja dhe shkrimtarja që pa me sy të zemrës në karakteristikat e këtij populli, duke shkruar disa shkrime për ta në librin Maja Shalës.